Në vend se të bëj një vlog të thjesht që ju marr me vete gjatë gjithë ditës, edhe nuk kam çfarë t'ju tregoj. Thashë ju marr me vete gjatë gjithë javës, kështu që do filmoj pak në çdo ditë. Sot është e hënë, është mëngjes, ora 10, ne jemi gati sepse thëm të dalim bëjmë një xhiro. Do një të shkojmë të blejmë një kapuç për solën, se kam një javë që them që do shkoj edhe unë, akoma nuk kam shkuar. Gjesti makinën, shkon shumë rapa me sendilen. E kur e marrun pastaj gjithmonë ta shtym më përpara dhe ta çoj pak më shumë. Ne shkojmë në një vend këtu afër ku ka kapuç dhe ne do shifim atje. Ata tek një vend po nuk gjeta gjë dhe po ikja, pastaj mori Gjesti se kishte një problem me furgonin, kështu që më në fund nuk bëra asgjë. Tani do bëj dreka se më duket se do vi Gjesti. Do bëj këto. Janë ato makaronet që i tregohet e supermarket Hol që janë shumë të mira. E do i tregoj se si dalin. Mirë më njësi. Sot e martë. E këtu po kalon gjitha ato makina. Digjohet, besu se digjohet. Nuk e di. Sole po fla gjumë kështu që po vazhdoj të kthejmë këtu vërdalë. Që të mundem të letë flari pak më shumë. Tolëm pak sepse sole sot në gjithë ishte nuk e disë. Më vazhdojnë të grindesh edhe nuk po më linë të rëhatë, kështu që thash ok, dalim për një gjirë. Ata atë e supermarketi, mora dy gjara që më duheshin për në drekë edhe për në darkë. Po ju tregoj dhe qëfar kam marë. Ju tregoj se qëfar mora. Hyra për dy gjara që më duheshin edhe dola me gjitha të gjara. Si gjithmonë. Mora patate se më duheshin për sonde. Prosciutto. Mora këta, është salmon afumicato i qojnë. Edhe përdoret kështu krudo, për mua më pëlqen shumë të bëj makaronat me krem avokado edhe me këta. Dhe shumë i mirë. Ose mund të hat edhe kështu me një tost ose me një diçka, është shumë i mirë. Pastaj mora këto biskotat. Kisha kopa i ngrënë edhe janë shumë të mira këto. Mora, gjithë e gjatë shëndechme. Më të shkonin në supermarket kur keni uri, sepse gjarët që shifni për para në erë. Mora këto patatinat, janë njëna të preferuarat e mija. Nëse, preferuarat e mija janë Lay's me rigon, që këtu nuk ka. Edhe Cheetos, ato me djath, që këtu nuk ka. Po e ka në Shqipëri, edhe sa herë vetë në Shqipëri bëj furnizim. Po që se i gjeni këto provojni, se në San Carlos i pas me janë më të mira që existojnë. Këto sole hajnë një qeske hapër dy bidu në fënë. Janë shumë të mira, i përqenjë, kështu që ja mora. Mora rukola, që është si kjo si tip salat, kështu që e kam shtypur në karos. Dy lamba, se në është djegur këtu në koridorë, pas të dhe të dhe. Këto dyës janë si hamburger, po janë me mishë vichim duket. Do t'i ham tani për drek. Kofsha pule, këto do t'i bej për dark. Kosin për solen. Mora kungu, këta këtu jeshilët. Edhe dy finokjo, se si thënë këtyre nuk e di. Nuk e kam i den, se si thënë. Për që se ju i njifni. Këto unë i ham salat. Këto pizetet, se i pashtë ishin të ngrota se kishin ven. Edhe i mora t'i hatani për drek. Pasta e feta. Si gjithmon. Te këtu
Mereni e hanimi në një cracker ose edhe me buk, Philadelphia djathëja i klasik, por është mousse. Kisha kopë e marrë edhe këtë dhe pash e morë. Një qumë është vogël për mua, se nuk do një të mirë atë të madhe që mos të ngrinja me karotës. Ka që ishte? E kam mbushur këtu plot. E ja si u betanin, do t'i qërë në përvendi, se sa hegjëroj video, nuk i qërë direkt në përvendi, për i le këtu e pastaj do t'i sistemoj. Ato qokolata që i tregove gjë parë, përfundon këshu. Unë prende nuk i blej këtë gjera, sepse i mbaroj brenda orës, dhe me thënë. Eshtë së mundje imja. Ka bërë sole me qokolatë, pëse da jo hengi një cokë. Unë të njëmë këtu të kompjutri, se du të bëjnë gjë urgjente për punën e gjestit. E më shifë një pakullur këshu, sepse kam hequr karrigen, sepse sole e hipën të karrigja dhe hipën të kompjutri. Edhe prendej me më këshu si jam mullur të divani. Do të të regoj se qëfar kam bërë këtu. Nga jo që Sole ka fillor të hipi si që thosht e karriget, i kam spusur të tre karriget andej dhe një ata që ishte të kam hequr, sepse hipte në tavolin. Edhe unë e gjenjë në tavolin, shifni që duhet bëj. Këshu transformat shpia kër jem e fmi, edhe këshu. Hordro. Unë ndërrova sepse që bërë bluzën pisë tjetërën. Që që shifë në imi bërë gati. Sole, të rëgë sa bukur je veshur. E ka bërë pisë gjitha një. Si që thash dje, du të kisha vetër t'i blinja pucët. Për nuk e rritë, kështë që presëm të shkim t'i e blim të një. Gesti po këthet, më tha. Kur thot gesti po këthet, dhe me thënë se vim dyrë mrapë. Ka një punë që nuk ka orare, këfë që vinë gati për shdo herë vonë. Qa po bëni ju dy? Pile më në reke, për me ju si e. E se ti me të da dormirë në i fej këtë. No! Pritë më. Me babin. Shetë. Ulla. Piano. Dhe jenë bëllur gjitha se ne erdhëm vonë. Unë e Sole po bëjmë darkën. Po, ne po bëjmë darkën. Dita tjetër, djemë në fund u këthëm super vonë edhe nuk filmova me se ullëm të kompjuter bëm një diçka që më duesh për punën në gjestit pastaj i hengëm në orën 9:30 se u bë vonë nuk gjetëm këpucët që donim për solem në fund blem dy gjerat vogla pastaj kur të këthëm do ju të regoj se të një pëdalim bëm një gjirë prap me karotës me sol janë ditë shumë të bukura edhe i bën mirë të dali pak në ertë freskët sotë në gjesë u qova, bëra punët. E keni parë, bëhet gjithmonë super vonë me punët të mëngjesit, se jemi akoma pa makinë. Kryesisht është më mirë pa makinë, se nuk harxojmë lekë, nuk shkojmë në një vend të harxojmë lekë. Kisha kohë që nuk shifja një kohë kaq të bukur. Ka pak erë, por është ngrohtë, nuk e shoftat. Ne u këthëm, Sole në zuri gjumi, një qova ndeji, në po fle akomat. Po ju të rëdo se qëfar mora, unë mora këte bluzën. Ate, esh kjo dyqani që ka emrin Imperial. Mora këte bluzën se më pëllësio shumë gjyra, edhe ishte të seksioni burrëve, edhe esh një L. Ushtën të më për para 29 euro. E mora me 70% ullje, me 8,70 euro. Shifni sa bukur rinë. Gjyra është vërtet shumë e bukur. Kash, tani du shkët bëj drikë. Ora 7:00. Tani kam vend gjaha darkën, po bëhet. Dojnja të sistemajnë pak mobilin që kam këtu të banjo. Sepse regullohu para 2 javësh gati, po prap është bërë shumë kazino, edhe du të sistemoj.
2 të laja dhe penelat sonde. Duhet të editoj këtë videon, të vazhdoj të editoj se kam filluar. Por në e që nuk kam kohë të rinj një ditë gjithë në kompjuter të editoj, mundohem të ndaj pak në pjesë editimin. Kështë që këja ja mund të sistemoj për 90 minuta që rekore që kam. Atëherë, këto dyja këtu janë në regullë, janë sistemuara, se këtu kam përshirët edhe aty janë ca përdor kur marrë gjera me vete në përgullët time. Këtu poshtë shifë misë zhberë, edhe këtu duhet sistemuaj këtu dyja, shpejt e shpejt. Qova gestin të mirë të fugonin që kishtë të lem për të reguluar, unë mëra makinën edhe me kënë se ishte shpejt, shkova këtu afër të një dyqan që ka vetën fruta e perime, të mirë e ca perime. Mëra këto, që janë ca gjethet dhe jeshile që hajnë këshu dhe hajnë edhe këto këtu e janë gjyra njyra. I kam provuar dhe njëherë tjetër edhe janë shumë të embla, janë shumë të mira. Pas taj, mëra një këshu që këtu e që quajnë në Cavolo Romano. Nuk e di shqip, si tip lule lakre që në duke. Këto modhët këtu i pasole, i kapim dorë edhe i deshi këshu që i mora. Mora domate, këtu janë shumë të mira për salat. Mora ca kiwi, mora avokado, si gjithë masë, si më të mora. Mora banane, presh. Mora këto që këtu i quajnë koste, janë edhe këto si lakra. Mora ca dardha. Edhe sa mandarina, brokoli më duke të thonë kësaj edhe shi, edhe dy parmigiano. Dhe një t'i që gjitha në përvende. Qeska që ju japin atje, më të hidhë një poshë, mund t'i përdojni për të futur ose patatet e shqepët që mbani për jashtë, ose mund të mbani perimet për frigorifer më brendet e këto qeska që mbani më mirë. Gjumë në makinë. E të një që të regoj këpucët. Vete njëherë të kjo dyqanë që ka emri Longoni. I marë një palë këpucë të Nike. Edhe se bukra janë këto këti të vogla këshu. I marë këto. Që nuk është të më pëlqenin edhe shumë fare. Por nuk ishte të tjera. E pas taj kalove të Geox. E kishte dhe dyqanë Geox. E këtu kishte më shumë që më pëlqenin. Po këto i zjodha. I veshë që ti provonte. Këto janë pak më të thjeshta, të bardha me këta këshu. Më pëlqen njështë masë e këpucë të Geox. Janë të bërra super mirë. Shifni këtu brendasat mira. Edhe unë këtu kuti të vogla, pastaj heqë këpucët në këtu se i përdorim. Edhe këtu i mbaj, edhe mund të fuz gjera tjera brenda të organizoj gjera e këtu. Pastaj, mora një palë dorashka për në dëborë, se më duket se djelën dë shkojmë në malë. Edhe, ja mora blu se nuk ishte rozë. Kishin baruar ato rozë. Kalova të ovjesin, edhe ishim me ofertë këto maskat këtu me 1 euro. Kjo këtu që është për hunden. Mora, këta këtu, se edhe kjo, gjithë kjo këtia këtu me mask me green clay, argjil dhe me thajnë, nuk e di shqipsi i thënë. 1 euro ishte dhe kjo këtu. E pas taj më mbaroj kremi pudër, kështë që mëra këta në Wet n Wild, që kam t'i gjërë gjithmon gjarat të mira për këta, edhe nuk kam pasur asë njëherë rasi të provonja. Kjo kushton të 7 euro. Ta foundation e përse është gati një dojnë me shumë foundationat të shtrajnë,
Do blet pak shpin, se kur dole e lash pak rëmuj. Unë them ta ndaloj nesër që është premte këtë vlog, sepse i po kam filluar të editoj edhe po del vërtet shumë i gjatë. E dini që nuk më pëlqejnë videot super të gjata. Më tregoni këtu poshtë, ju pëlqejnë videot të shkurtëra ose të gjata. Do me thënë, beso se vloget mund t'jenë pak më të gjata, se normale ben më shumë gjera. Ndërsa një video normale sa mund t'jetë 10 minuta, maksimumin që rekore, nuk beso se mund t'jetë më i gjata. Më thëni këtu poshtë në komentët, cila video t'ju pëlqen më shumë të shikoni edhe në kanalet e tjerë, jo vetëm të unë, po në përgjithsi. Ju pëlqen video të shkurtër apo video të gjatë? Nesër, unë tani po ju le, do shifemi pastaj, ose do shifemi nesër, sepse sot kam qërë të tregoj tjetër. Përshëndetje, mirëmbrëma. Ora 7 e darkës, sot nuk filmova asgjë, sepse ngela gjithë ditën duke edituar video. Edhe këtu është Sole, u grindet. E tani po dalim të shkojmë në supermarket me spezat. Do t'i mbaj vetë qeskat. Unë sa për gjirova videon me supermarket haul që ju do t'a shifni ose do t'a keni parë, nuk e di. Sepse është nga video që ju pëlqen më shumë edhe të vërtetë më pëlqen dhe mua t'a bëj. E këtu kam qërë karriget sepse sistemova spezën e çdo gjë dhe lava për to. Një gjë tjetër që do t'bëj sot e janë thonjët sepse unë bëj semi permanenten e bëj vetë në shtëpi. Gjelin, nuk e di si e thonë shqip. Nga e që i bej vetë në shpi, nuk është të kam produkte super profesionale, dhe me thamë, nuk është të më duronë shumë. Te e bërë, ka bërë pak më shumë se një javë. Kjo dora është, po themi se mirë, duket pak që është rritur këtu. Dersa këtej, është pak më kej se këta dy gishtet këtu ka njikur edhe këtë. Që duhet të bej, nuk e ditë të bej sot apo sonde. Sepse zakonisht unë i bej në darket kur flej gjumë sole, se e din që e ze gjumë i flena dhe kam që si në time që të bej. Por duhet edhe të hekuros. Që nuk e di, do vendosh kur të bej. Besoj se do të mbyll sot vlogun, sepse nesër do shkojmë në mal. Kështu që do bëj videon vetëm për nesër, do më thënë që do dalim. Edhe krevati u bë. Tu, edhe krevati Soles. Që po bën Soli? Që i kje ta flok këtë shtë? I kishtë ato, ja kisha kapur shumë. I kisha kapur shumë bukur, po i hoqi. Bej, ciao! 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 Si që pat hekurosëm, barova, shpejt e shpejt. Thojnë dhe them se do t'i bejmë të në një video tjetër. E tani them të ambil këtë vlogun, sepse do ke dalë super i gjatë. Por nuk e dhja do ke të rrit dikush dherin fund kësaj videot. Për që se shkëshu, falem derit. Edhe falem derit që keni ndje këtë video. Më tregoni këtu poshtë në komentit për që se këto dhe video ku ju marrë me vete gjatë gjithë javës, pak për dita, ju pëlqen si ide. E për që se shkëshu, në do të bej pak më shpesh. Edhe zja, i duhet ju them si gjithmonë të mbeni një subscribe edhe një like kësaj videot. E dini që m'dimon shumë kejze. Edhe unë ju pres të video tjetër. Ciao! Hold me close till I get up.